Salibirisha akuzon për lidhje të forta me krimin, ish shefin e operacionales të arrestuar nga SPAK, Olton Bistrin, duke e cilësuar një përbindësh të krimit, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkan. Bistri është një nga eksponentët më kryesor të krimit në Shqipëri dhe në Ballkan. Ai drejtonte drejtorinë operacionale të policisë së shtetit. Olton Bistri është një përbindësh i krimit, nga hajdut ordiner tek autorit të gjitha llojeve të dhunimit ligjit. Ai zbaton dhe urdhat e prokurorisë për arrestimin e bashkëpunëtorve të tij në krim. Ai lëshoi akuza edhe ndaj biznesmenit të arrestuar Pëllum Gjoka, që sipas tij, si pasojë lidhjeve me Edi Ramën, ka përfituar 100.000 metra tokë në Velipoj. Sot është arrestuar Pëllum Gjoka, një nga banditët kryesor, një njeri i cili me ndihmën e Edi Ramës ka gabit rreth 90-100.000 metra katror në Velipoj. Thuhet, akuzohet edhe me vrasje njerëzish. Ish-kryeministri tha se Damian Gjiknuri është përgjegjës i inceneratorit të Elbasanit dhe njëri i lidhur me afera të ndryshme korruptive. Damian Gjiknuri është përgjegjës direkt për dimensionin më korruptiv atë të prodhimit të energjisë nga djegësi i Elbasanit. Në qoftë se Arben Ahmetit ja gjetën vilën, garantoj ata të cilët mund të kenë vullnet të hetojnë, se tek Gjiknuri do të gjejnë hotele, jo për të fjetur, por hotele të cilat ai i ka vendosur në emër të një tjetrit.